Miq dhe të afërm i kanë dhënë lëmtumirën e fundit Liri Belishovës, ish sekretare së Komitetit Qendror të Partisë së Punës, e njohur si e vetmja bashkëpunëtore e diktatorit Enver Hoxha, që kërkoi falje për 45 vitet e komunizmit. Homazhet për 92 vjeçaren Belishova sollën në kujtesën e të njohurve momente dhe kujtime të jetëshkrimit të saj, që kaloi mes posteve më të larta të drejtimit të Partisë Komuniste e më pas e internuar në disa zona të vendit nga diktatura. Rahman Parllaku, general dhe bashkëpunëtor i Liri Belishovës që në kohën e luftës antifashiste nacional shlirimtare, shprehet se takimin e fundit e patën vetëm 5 ditë më parë. 5 ditë para se të ndronte jetë, se kam pasur mundësi të shkoj ta vizitoj se beti e izoluar. Dhe më përshëndeti e të kjerë përshëndeti e fundit. Generali Parllaku rëfen edhe pengun e Liri Belishovës. Pengun e ka marrë se e lam Shqiprin, e la Shqiprin, kështu si që po e shikoni ju. U mua rëndorë nga njerës që po e shojnë gjithë një poshte më poshte. U bën ndryshime demokratike, urzua diktatura, thamë që do Shqipëria do lërzoj. Duhet kishim shkuar në Evropë, a do shkojnë, e kur do shkojnë. Edhe veteranët e luftës nacional shlirimtare e vlerësojnë figurën e Liri Belishovës, duke konsideruar atë një adhetare të mirë, po si pas tyre, diktatori Enver Hoxha e dënoi padrejtësisht. Liri Belishova, që një femër e zgjuar një adhetare e plot, po Enveri e dënoi padrejtësisht. Ajo vujti në Vlorë shumë kohë, i vdisin dy vajza, po që një femër e adhetare shumë e shumë. Unë kam pas respekt veçantë për te, jo të këtë njësë. Njeriu jeton dhe lë mbresa. Një ndër to ishte edhe Liri Belishova. Na ka lënë kujtime të mëdha. Liri Belishova ka qenë antare e Byros Politike dhe Komitetit Qendror të PPSH-s. Ajo ishte kryetare e Rinisë Popullore. Vdekja e bashkëshortit të saj, Nako Spiru, në vitin 1946, një vetvrasje e supozuar, çoi në shkarkimin nga roli i saj dhe ajo u dërgua nga Tirana në Berat për të dhënë mësim. Më pas provoi trajtimin e keq në kampet e internimit, si shumë kundështar të sistemit të asaj kohe.